momenti i parë që unë i marë, dy klinika kam afër, një ke vetë hospitale dhe një ke Vasil Shanto. Mm-hmm. Pra da ti marrin masat për të bërë dhe vaksinime. Dhe ta ju e bërni nga dashuria këtë dhe shumë mirë, po mos ta sugjerojmë si diçka që të bëhet nga çdo kush që shej një kafsh në rrugë. Ja, por me dash kafshën nuk detyrohet kërkush. Jo për ta për ta për ta afruar, se nuk kujtoj, por duhet bëj kujdes. Se un ka një miq, një miq të mi që kisha e kisha ruar që nuk do të thotë që është një individual. Studenti japin thirrje njerëzve që të mos rrezikojnë, se ndryshe nga ju që e keni marrë këtë risk personal, të tjerët duhet të dëgjojnë. Nuk kam se marr un një miq që nuk e dia nuk është puna ka marrë. Kishim zgjebën në përkëmb akoma, një miq që ka marrë zgjebën duke fërkuar qen stani nëpër male. Kan pasur bakterë, kan pasur robe dhe pastaj kanë vuajtur me javë të tërë. Po vetëm se e fërkuan një herë. Jam shumë dakord, po mos harojmë se ka dhe njerëzje me zgjeb pa u marr fare me kafshë. Po më vonë ka diskusion që tjetër. Po pra, po nuk mund të rrezikojmë. Është tërbimi që është një problem shumë i madh nëse nuk janë vaksinuar. Nëse është dukur ka vit, paktën për 10 vjet. Më është ajo frika që nëse të kafshon. Statistika që ka bërë bashkia ka 10 vjet. Që tërbim nuk ka. Doktor, nëse mund të po. Se di, janë shqetësime konkrete këto që po flasim, doktor. Po, ja. Janë, sigurisht janë shqetësime dhe duhet pasur shumë kujdes. Domthonë, çdo gjë është në kuadrin personal, zonja okay, ka krijuar atë vetbesimin që nuk ndodh asgjë dhe ne respektojmë atë gjë, por kjo nuk duhet trumpetuar që nuk na gjen asgjë. Risku gjithmonë ekziston, tash më tepër është kjo një nga rrezikët më të mëdha, sidomos te kafshët e ndatcake që është ajo që ushqehen në kazan të plerave, është tetanozi, domthonë, është vënë re që shumë madje në spital çdo kapshtim nga qeni ja bëjmë antitetanin për kujdesje sepse nuk dihet i dhe ku janë ushqyer ata qenë. Mm-hmm. Ndërsa për sa i përket tërbimit, zakonisht janë simptomat e tërbimit të një kapsh janë shumë të dukshme dhe por ne nuk kemi pasur raste tërbimi. Mm-hmm. Por tani afër madje janë shumë të rralla edhe në historinë e mjekësisë shqiptare rastet të tërbimit, do të bëhen me kokra, kështu që nuk besoj që kanë vend për panik për tërbim. Por për tetanozin patjetër duhet bërë pas çdo kapshim qeni duhet bërë patjetër qoftë edhe qen shtëpie, sepse nuk dihet si është ushqyer, ku është ushqyer, këtu mund të jenë edhe këto laticini, këto ushqime që hanë të konservuara, mund të jenë edhe ato të ndotura për shembull. Po pra kjo do të thotë që dikush që merr një kafsh në shtëpi apo jo blen duhet ti për shembull je informuar për tëra këto apo të duket aty një botë e re, sepse me sa duket, okay, ta mbajmë kafshën në shtëpi, qenin në shtëpi, por duhet bërë kujdes siç tha doktori për shumë infektime që mund vinë të tjera si këto. Pra, ti vetë e ke këtë informacion, i lexon shumë për këto ose informon? Unë në fillim kur mora qen sigurisht nuk kisha shumë informacione sepse megjithëse jam rritur gjithë jetën me qen, ime gjyshe ka patur në shtëpi, po flasim për para viteve 90 ku nuk ekzistonin praktikisht veterinerët për kafshët shtëpiake. Më vonë mora libra të dedikuar për edukimin dhe për të njohur qenë, veçanërisht, dhe kuptova që është një botë më vete për kujdesje, dashurie e gjitha me radhë. Dhe sigurisht e ata e tha, sikur blien, janë të vaksinuar, janë me certifikat, janë me chip e gjitha këto. Dhe ti vazhdon më tej gjatë jetës së tyre që ti vaksinosh një herë në vitë. Janë këto ilaçet që hidhen këtu tek qafa që të mos marrin pleshta, se gjithsesi ti do të nxjerrësh nga ambienti, po themi steril i shtëpisë, do të nxjerrësh për shëtitje dhe mund të rrezikojnë që të infektohen. Merren nga bari, si do të jetë puna, sa do të në bar, ato do të është i domosdoshëm. Mm-hmm. Mua hapisin pak këto video, se gjithë kemi nga një faqe në rrjetet sociale që na tregon për kafshët edhe shfaqja tjetër. Po, dhe janë video më të bukura, janë shumë të bukura, dhe më të klikuara, jam shumë dakord, edhe po shoh atje për shkakun që e mbajnë kafshën në fytyrë, edhe puthen her pas here, edhe me kafshën gjithë kohës. Duhet pak e frikshme. Un kam jetuar vet me kafshë shtëpiake nga më të ndryshmet gjatë gjithë kohës. E di shumë mirë, po asnjëherë nuk kam guxuar edhe sepse ka pasur. As mos guxo se ke frikë edhe ti që ke frikë do të kam rrezik. Jo, nuk është çështje frikë, është çështje kujdesi edhe të respektosh edhe veten dhe edhe kafshën në këtë rast. Është çështje, nuk është se ti nuk e do kafshën që nuk e puth. Po thjesht ke edhe frikën që mund të infektohesh. Dhe nuk besoj që të gjithë ata që kanë kafsh puthen me kafshët. Jo, po në momentin që qeni për shembull, qeni si me motra vetëm të lëpin, ka shumë qejf të lëpin. Ska shanse mos ta ketë punë një herë që. Ja, i kam hedhur unë video. Jo, fota e pranon vetë. Fillon nga veshit tek qafa, kur vjen këtu unë ja bëj kështu. Se ke kontaktin pastaj me buzët. Sigurisht më tjetër, po nuk
Ajo është një shenjë dashurie dhe një shenjë besimi që qeni të transmeton dhe ti nuk mund t'ia mohosh këtë gjendje. Është një lloj kënaqësie edhe për njeriu kur e ndjen afër kafshën shtëpiake dhe sidomos kur ai shpreh. Janë të ndarë vërtet njerëzit në njerëz që duan qenë dhe njerëz që duan macet? Besoj që po. Unë për shembull nuk jam një macetashës. Po. Jo, macet e dua, por nuk do t'i mbaja dot se unë jam mësuar të ndërveproj me kafshët që kam në shtëpi, duke që me macën. Se duhet pak shumë pun ti ti edukosh ta mësosh macën me qenis edhe nuk shkojnë fort mirë. Jo, por pas kësaj do shkoja unë mirë me macën, pa qenë. Doktor, le të rikthehemi te një rast ajtemi për cilën ju pyetëm, meqense kjo puthja e qenit gjithsesi duam zuam na rikthehet edhe këtu në bisedë. Ju e thatë pak më herët pak a shumë për problemet që mund të shkaktojë nëse ajo mund të bëhet shpesh, pra midis pronarit edhe qenit. Pra, edhe një herë tjetër, çfarë pasojash mund të sillte nëse te i kalohet, apo nëse nuk merren ato masat si qëtate dhe ju për të pastruar, disinfektuar, tableti unë mbaj me vete alkohol, pra cilat janë regullat që duhet të ndiqen? Regullat ose këshilla nga ana mjekësore, jo nga ana dashurore ndaj kafshëve. Po, qartë, qartë, kjo është sigur tani më. Të shmanget çdo lloj kontakti i këtij. Nuk është që ne rekomandojmë një këshill specifike, duke qenë se ndryshon kafsha nga kafsha, ndryshon mënyra ku rritet, ushqehet, me kë shoqërohet. Kështu që unë mendoj ose këshilla është që të shmangen sa më shumë. Por të paktën nëse ndodh diçka e tillë, më njëherë duhet pastrohet ajo baza higjienike që kemi, ujë, sapun. Shplarja me ujë dhe me sapun është idealja. Unë jam kundër asaj historisë së alkoolit që ta blendi që jo, unë po flisja ku shkoj tek me motor që më kupton, jo se unë nuk kam më qenë tani. Është më mirë të lahen me ujë dhe me sapun, se ndonjëherë alkooli na fillon edhe bën fiksatorin edhe mund të mbaj aty ato bakteret, kështu që bledi duart lahen sa herë preket kafshën. Patjetër, nëse do prekësh kafshën 5 minuta, s'ke nevojë të lash, po mbas atij 5 minutave që do prekësh një gjë tjetër, pa diskutim. Jo, them përgjithsisht përpara se edhe të konsumosh ushqim, normalisht duhet. Patjetër, patjetër. Po doktor, pasi mbaron se nga shtëpia nëse. Po doktor? Pasi mbaron procesi i përkëdheljes, patjetër që duhet higjienizuar trupit, ora, faqja. Ndërkohë që afërditën e kemi kundër kësaj komplet. Po jo, e dipsi, sepse çdo gjë që mund të prekim jashtë, edhe në shkallë që ngjitemi do prekim mjekur, do shkosh shtëpi do t'i lash durt. Pra njësoj është. Te kafshët në erë pasere neglizhojmë, se themi. Unë t'jeme sinqert, durt i laj me sapun, me sod, ti e me sinqert, kur shkoj në shpi. Basi ke prekur kafshët që ti trajton? Qa do, përdor sapuni me sodon, që kanë qënë dikur 15 lekë, që janë 150 tani, unë atë përdor, jo vetëm ke kafshët. Por, që sa e që të preku kafshën, nuk pa mirë manja se i ladur, se unë jam përthuj se në teren dhe i në 12 të drekës. Pra, marë një qënë këtu, shqe një atje, që një ke veterineri, bëj një vakcinatit, bëj këti një antaparazitar, ky që është në luft nga bashkia, që do të meret vritet, meret që e sërëhoj me pages, dhe ndërkohë ti nuk e kohë që të lash duart e pasere, pra nuk e bën nuk e kryen këtë ritual të thotë doktor. Nuk ta dhe pa, da ka për diqa e fos në gojë. Po ka 20 vjet. Pra ndër pa e pak gjithë si të shpëton, se unë e mbaj kështu gjithë. Jo, unë mbaj atë pjetën që si sapun. Ka një të e kështë nga Covidi, dhe ka një vërë që se zakon që më përqenë. Unë i kam këto, se unë alkoholin e mbaj dhe për qenë, se kam rase emergjente, kam një qanë me mjekim për qanë, me spray,